Do të habiteni kur të mësoni se kush interesohet më shumë për parashikimin e motit në vend. Meteo Alp si rallëher bën njoftimin e pazakont dhe zbardh fakte interesante. Orët në vazhdim do të jenë kritike për ishujt grek në detin jon, të cilët janë në sulmin e një cikloni të fuqishëm me zetar, që shkaktoi dëme të rënda në ishujt e Kefalonia dhe Zakynthos. Meteo Alp parashikon zakonisht motin për ditën në vijim, por në rastet veçanta jep dhe informacione ekstra. Së fundmi nga ata, është publikuar një grafik se kush e ndjek më së shumti parashikimin e motit në vendin ton dhe rezultati është me të vërtet befasues. Janë meshkujt ata që më së shumti janë të interesuar të dinë se si do të jetë moti se sa femrat. Meteo Alp ka përdorur dhe pak ironi teksa ka publikuar tabelën. Në postim shkruan: "Në Shqipëri rrobat i hapin burrat në balkon. Parashikimi ditor i motit ndiqet më shumë nga burrat."